Grat kosovare shqiptare. Grat kosovare janë si mish për top, si shtëpi e vjedhur dhe okupume për disa fytyrave të dyshimta, që vazhdimisht ndrohen njëna me tjetra. Si rolet e viktimave në do krim filma amerikan, ku nai psikopat e mban viktimën për 20 vjet rresht në nai podrum e përdhunon mentalisht e fizikisht. Gratë kosovare janë dënume, në çdo kohë për çdo kujt, dënume prej familjes qysh të vogla, që me i përmbush standartet e një shoqërie shizofrene, e mos me amarë ftyrën familjes. Se familja ftyrën e ka në himen të vaginës, i dhunoi okupatorin e luft, e nuk i ala as me qajt. Shoqëria i marginalizoi, e fajn u ala tyne, si kur ato t'ishin fajtore, që okupatori trupin e tyre përdori si post për mi dërgu mesaje të barbarizmit gjithë botës e në unën ha. Koka që të rohen, vazhdo. Vazhdo më dhe pak. Sot në liri, zunon mësuesi. I dhunon polici nëse e raportojnë dhunimin. I dhunon mjeku. I dhunon kujt t'i bjerë ndërmend me i dhunu. Veç pse organi mes konve ju është qu, e duhet me ju pre. E ajo është i paft me kontrolu. Po mas shumë ti i dhunon shteti. Gratë kosovare në vesh ju fol një zo e ju thot, ikni prej këtu. Nuk e ti asune ku, po kuto është vend më i sigurt se ky. Wow.